Zonja dhe zotrim, përshëndetje, jemi në fleshin informativ të orës 13 këtu në Zjarr Televizion. Deputetet e kuvendit të Shqipëris dhe stafi këti institucioni kanë shpenzuar 620 milion lek të vjetër gjatë vitit të shkuar për udhëtime ja shtetit, bileta avioni, hotele dhe dieta. Janë shpenzuar 32 milion lek për bleri bileta udhëtimi ja shtetit. Gjithashtu, 32 milion lek janë shpenzuar edhe për dieta, akomodim, transport, aeroport, destinacion dhe anasjeltas. Thuhet në raportin financiar të kuvendit për vitin 2016. Nga tabela krahasimore pregatitur nga kuvendi, kjo shifër është 3 herë më lartë se ajo e vitit 2012. Në foltoren e kuvendit, Ben Blushi vjon të bëj opozitën, ndërsa Partia Demokratike prej 18 shkurtit vjon bojkotin e parlamentit. Blushi tha se Rama ka kthyer qeverinë në kinkaleri dhe se shiti ministrat në tregun e koalicionit. Ndërto ai ka shtuar se rendi është i shpartaluar, se vendi është kanabizuar që nuk ka vende pune, ka rënë cilësia e jetesës dhe nuk ka konsum. Gjithashtu, ekonomia kombëtare duhet të ishte rritur 4-5.6%, ndërsa në 4 vjet qeveria aktuale me zi ka kapur 3%. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Edi Paloka, akuzon Ramën se me ndryshimet në qeveri nuk shkëputi lidhjet me krimin, por thjesht ndryshoi bandat. Nga çadra e protestës, ku çdo të enjte prej 18 shkurti 2017, tashmë deputetë të Partisë Demokratike mbajnë fjalën, pasi kanë bojkotuar parlamentin. Paloka tha se ishte presioni i çadrës që e detyroi të bënte ndryshimet në qeveri. Dy persona janë arrestuar në Tiranë pasi akuzohen për gjobvënje. Operacioni i koduar Last Night është ndërmarrë mbrëmjen e 15 marsi 2017 dhe janë arrestuar Altin Valiasi, 21 vjeç banues në Tiranë dhe Durim Dervishi, 19 vjeç banues në Tiranë. Materialet procedurale ju kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë për veprën penale, prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve luftarake dhe municioneve, parashikuar nga neni 278 e kodit penal. Feja islamit porritet më shumë se çdo fe tjetër. Sipas projeksioneve të 2070-s, feja islamit do t'ja kaloj dhe besimit të krishterë dhe do të bëhet besimi i më i përhapur në të gjithë botën. Aktualisht, feja islame është besimi i dytë më i madh në botë, pas fesë së krishterë, por kjo mund të ndryshoj nëse trendi aktual demografik vazhdon. Zonja e zotri, ky ishte flesh informativ i orës 13. Bashk, miropafshim.